kush kontrollon kulturën, kush kontrollon mediat, kush kontrollon, le të themi, nëse mund ta themi, simbolet, imazhet, ka pushtetin sot, le të themi, ka hegemoninë mbi shoqërinë. Dhe Gramsci është ende, le të themi sot, një piknisje, le të themi një nxitës i fortë për interpretimin e aktualitetit nga le të themi nga më të dobishmit. Kjo bën pushtetin në të njëjtën kohë të fuqishëm, sepse kontrolli i medias, kontrolli, le të themi, i kulturës, i shkollës, i dijes. Mirë po, në të njëjtën kohë, ky mund të jetë një lloj piknisje për ta vënë pushtetin në krizë. Pra krijimi një lloj alternative, krijimi i ideve të reja që e vënë në pikpyetje pushtetin dhe mund t'i japin, le të themi, mund t'i japin nxitje drejt lindjes së kundër hegemonive, siç mund quhet. Dhe le të themi vënien në krizë të tij dhe pse jo dhe përmbysjen e të vjetërës dhe ardhjen e të re, le të themi, në jetë.